Festë sot në Florina edhe motra ime e dashur nuk do rrinte dot pa dalur xhiro. U vesh, u ngjesh që thoni, mori edhe djalin prej dore edhe dolën xhiro, burri ishte jashtë, siç thoni, siç shikoni tani ishte festë sot në Florina, çlirimi i Florinës edhe kishin disa aktivitete që bëjnë aty. E siç shikoni ja dhe Eva me burrin, burri ishte i veshur sot sipas punës të tija. Edhe këtu po tregon në një çik Florinën, sa e bukur që është me këto ngjyrat e vjeshtës, ka lezet. Edhe në anë të lumit, shumë e bukur, ja edhe zonja motra ime. E pasi bënë një xhiro në Florina, ikën në një fshat për të ngrënë edhe këto ushqimet e Greqisë, o njerëz nuk e di unë ç'të them, po janë magjike. Hmm. E tani këtu është lokali ku shkuan tek fshati. Fshatrat kanë gjithmonë ushqim më të mirë se qyteti, të kujdesin më mirë, ta dini këtë. Ky djathi që është në këto, në këto pjatat e balta, që gatuhet, këta peshqit, kalamaria, si quhen të gjitha ëmbëlsirat, o zot, o zot. Ha moj ha ashtu ha. E pastaj më thua kam shtuar kile. Hmm. Të keqen tezja ty. Ciao ciao.